إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وبعد قال اندريمي الله عز وجل atë e falenderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë selavatet ja qojna Muhammedi sallallahu aleyhi ve familjes e ti i të ti dhe kërejtë mëslimanve që e kanë pasuar e pasuin dhe ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhe zërë të dashurë musliman gjematin të ndërum kjo është dërsi ose khutu beja e shtata me rrallë që do të flasmi për respektin ndaj i dhe ta shohme se si dini islam në ka urdhëru ka obligu që ne të silemi mirë uh, me përindrit, me përindrit ton. Po e fillojna me një ajet e cili është në suratu Al-Araf, një ajet që Allahu Azza wa Jalla flet për disa njerëz në ditën e gjykimit, të cilët njerëz do të mbesin mes xhennetit dhe xhehenamit. Mbesin mes xhennetit dhe xhehenamit, me një mur të madh dhe ata mbesin atu për mijë edhe i shikojnë anës, i shikojnë njerëzit në gjëhnem, dhe i njofin si figura, o, zotë runa për këtune njerëzit. Edhe, im, edhe i shikojnë polën tjetë nga, uh, nga gjëneti, o, uh, zë kanë qefë me kompë i tyne, por ata njëherë kanë betë asanej, e asanej, kush janë këta njerëz. Allahu azë zë vëgjër këta i përmendë në Kur'an, kur thëtë, wa bejnë hijabun, wa alel arafi rijalun, një ja arifune, kullën bisimahum, Thëtë Allahu në mesin e tyre është një muri i madhë dhe ata janë mbi atë muri dhe që i njofin edhe njerëzit që janë gjennet edhe ata që janë gjennem këta i njifën. Wa në adhau ashabë lë gjenneti, anë selamun alejkum, wa hum jëtë kur shikojnë banur të gjennetit, këta njerëzi që kanë bejt asani, asani, edhe kur i shikojnë banur të gjennetit, i thujnë, selam alejkum o banur të gjennetit, kanë qef me kohëtët Allahu atu, po nuk janë. Kanë qëpë me kompë, këta kanë mejta sani, jasani, i opin selam atyune. Wa i dha surif e suri të bosaruhum tilka ashabin nar, e kure shikojnë të është banur të zjarëmit anën tjetër, Ata thun kalu rabbena La te gjalna ma al qawmi dhalimin O zët mos na ban neve si kur këta O zët mos na qon neve te kjo vendi tyre Runa o zët mos na ban edhe neve Prej, prej zulum qareve na jeti Një farë debati tani bëhet mes aty në që mos më gjose nuk është ke tema kjo derisa në fond Allahu i thot udkhulul jannata la khawfun aleikum wala antum tahzanun o ju njerëz mbet as në xhenet as në xhenem me mshirën e Allahut hinin hinë në gjenet dhe ato nuk do të, nuk do të frigoheni dhe atu do të keni frikë s'ka edhe do të keni të knaqër ato. Djetarë pasaj kërë kënë sharu se, a thu, kush janë këta njerëzë? Pa e ty në Ibn Abbas, Ibn Mesudi, dhe disa djetarë të tjerë, hodhejfe tjerë, pisa habive, kanë thonë që këta njerëz, ati cilë janë. Këta janë disa njerëz që kënë bo vejpra të mira, por dhe përshka të veprave të mira që këta kanë, në gjehnem, Allahu nuk i qënë. Por kënë bodhe vej pra të këqia, po për shka këqiave të tyre, të ashtë në gjenet, së meritojnë me hi, ju kënë bejtur vej pra të tyre, asë nuk ja kalojnë të mirat, e asë nuk ja kalojnë të këqia, të kënë mesi baras, për këta disa thunë janë këta njerëz. <coughs> Ndërsa, disa djetarë të tjerë kanë thonë se nuk është qëlimi të këta, edhe pse, edhe adep kësë zbërtimi dytë, kyqet me këtët parin, por thunë, adin kështë janë këta që kënë mejtë asanej e asanej. Cilët janë këta? Kanë thonë këta janë disa njerëz, disa burra, të cilët kanë shkuar edhe në luftë, në xhihad, kanë shkuar në luftë në rrugën e Zotit. Shpirtrat e tyre i kanë dhënë për hir të Allahut. Kjo është kulmi. I kanë dhënë shpirtrat e tyre për hir të Allahut, por në kur janë shkuar atje me luftu, s'kan marr leje prej prindërve të tyre. E tash të Allahu Azza wa Jell, me kërejta të të, të mirat e luftët që kënë bëhë për hitë zotit, nuk i lën me hin xhenem se kanë bën kamo jetën e tyre, por në xhennet nuk po i lën me hi për shkak se nuk i kanë dëgju prindërit e tyre ose kanë shku luft pa për, pa lejen e prindërve të tyre. A e vëreni deri kur kështu, ata tash janë në siklet në hall deri sot bëhet kryhet gjykimi krej zgot mi një mi vjetë dhe sot kërujë e gjukimi, ata kënë me metë asanej, asanej, në ethe, deri dhe e rëdhe në, dhe në frik, Dhe edhe sot kryhet këtë, e pasaj Allahu i kapë me mshia në vetë, edhe të të hajtë hyni, hyni në gjennet. A e vreni se këtu, si mbas këti komenti, se sa so vëlejf të madhe, ka përindi dhe urdhëri i përindit dhe këshila e përindit. Ndërsa disa, disa, disa djetarë të tjerë kanë thonë që këta njerës janë edhe dhe tjerë. Qfar? Kanë thonë janë disa njerë të cilët i kënë posur dy përindërit të tyre. Por, me njanin prej prendere të tyre ja kënë dhonë haku në s'jelë mi me të në deqatër. Ndërsa me njanin një, edhe, edhe së të kësoj ditë e ko kokë si njerët, nështë ta me nanën si mirë, po me babën asë nuk i fletë. Nështë ta me babën si mirë, nanën nuk dëmja posët. Unë e një kësi figura, dërmanë që me nanën janë shumë mirë, po babën asë nuk fletë. Me babën as nuk i flet. E thon disa mufesirin, zbërthyes të Kur'anit kanë thonë se këta njerëz tash i Allahu Azza wa Jalla për shkak të respektit të madh që ja ka bën për prej prindërve, nuk e çon xhenem. Por për shkak se se ka respektu tjetrin, as në xhenet tash nuk po çon edhe po i lën vjerr, që ashtu ku ku të gjat. Apo e shihni se si Allahu Azza wa Jalla i kushtoi rëndësi këti urdëri dhe pejgamberi a.s. dhe të parët tunë që musjil mirë me përindërit tanë. Ndërsa, disa prej djetarë të tjetë të mëhershëm, hershëm, prej ty në kabel e hberi prej të parëve, generatës e parë, tha, o ju njerëz, Allahu Azza vë gjelë ka njëherë disa njerëzve që nuk silën mirë me përindërit e tyre. Disa njerëzve që nuk silën mirë me përindërit e tyre, Allahu jashkurta një jetën. Ja shkurtën jetën e tyre. A e dini ta pse? Ky sahabi po ta dini pse? Për shkak që ja shkurtën jetën që më shpejt me shku dhe mi kop dënimi i Allahut azza wa jall. Ndërsa, nëse disove ja zgjat jetën, Javzgot disove që janë duke usjelur mirë me përinderit e tyre, Allahu javzgot jetën pse që me marë henez ma shumë për e seva opeve që posilën mirë me përinderit, me përinderit e tyre. Ndërsa, Wahab ibn Munebbi, edhe kërë për generatëve të para, tha se në ka orë neve lajmë, Se Allahu Azze dhe Gjell i tha Uzairit, Uzejrit, a.s. Uzejri, një që diskutuhet, ka qenë apo s'ka qenë pejgamber. Edhe tha, Në ka orni thalajnë që u Allahu i tha. O u zejr, tha birru alidejk, o ti u zejr, tha silu mi me përindrit e tu, fe inë në mën bërru alidejhi radit, se tha kush silët mirë me përindrit e ti, une do t'jemi knaqër me të. Tha u e i dhe radit u barëkt, e nëse une knaqë në medikan, kam vilë shumë bereqet ati njëri. Nëse knaqë në nëse knaqë në medikan, E Allah po të knaqët me ty nëse si dhe shmirë me përinderit e tu, tha nëse knaqët në medikan, tha kam ilshu bereqet ati wa i dhe aba rëktu belagati rabi atu më në nesli e une ku tilshoj bereqet dikujna për shkak që aju silë mirë me prindrit e ti tha bereqeti i që ati isë kam dhe katër generata më raba edhe katër generatave një pa vështë të një pa vështë të gjenon katër generata më raba kam ju shku bereqeti nështë i sili e stonët mirë me prindrit e tu ndërsa Omeri radiallahu anhu Prije si besimtarve në kuhën e ti, A i tha, i tha për një njeri që ndëgjoj që kështë e mytë një njeri, tha, u e ledhi në su umërin biedih, pasha atë në dorën e të cilit është shpirët i omerit. Boni be omerit, kështu? Tha, le u kanët, u muhu hajje, tha barraha, wa ahsena i lejha, a rajautu, e la të të ime hunar, edhe pse kam bëjt njeri, krimi madhësht, ndërsa tha pasha atë në dorën e të cilit është shpirët i si kur kjo vërasi si ta kishte pasur njënin prej prinderve gjallë, edhe të ishte silë fërt mirë me ta kam frikë që s'kishte me prej kas një truz jarë mi gjehenemit atë njëri, edhe pse kam bytë njëri, po veç përshka këtë sjeljes të mirë nëse e banë me prinderit e ti. Ndërsa, disa por, prej djetarve të parë, prej tyne, njën e u qytë e buzura, ka qenë tebi tebi i, generat e tret. Aj, i than atina që, Kur janë istë nëjëherë me, me, me legjeru, e po imam i malë, ja nisë kemi ligjeru. E kur i vike nona e vetë, edhe pse ishte në ligjerim, në plot talebe në zonë sa për para, i vike i tëke, o jam, e djoli jam, që u hetë shkët qiti pullave grënëse si u ke qitë, ose kalamaq. E po zërë a i vike edhe pse ishte e të spjegu din, kur i vike urni i nonës, kur i vike urni i nonës, veç e mshelke shpejt të dilke ju qitë ke pula dhe kalama që kërën, e pasaj u këthejke të vendi vetë, kështu aje vëllërsejke, urdhërin e nanës e ti. Pasaj, Ali ibn Husein, ibn Ali ibn Betalib, nipi, së një për pejgamberit, a.s. E ka posur, i kanë thadhe zejnë lë abedin, kë ka qenë që është silë fort mirë me prindrit e ti. E njëherë i thanë, shukët e ti, o djetari junë, ti na e dim që silë është mirë me prindrit e tu. Po pse nuk po të shohëmi kur që ti ulesh në sofër bashkë me nonën edhe me hongër buk? Bashkë me tonë, se ko qef nona. A di shka ja këtej, zejnë lë abidini këtë djetarë, kjo i tha, une nuk ulna. Dhe se kam frikë, mos ndoshtë të kafshatën që e kopi une, i kanë shku së të në në stem që ajo ka fshot, e ajo ka posë qef me mor, ajo me hongër që të ka fshot, e une pej frikës që me bo me kopë, e me hongër në që të ka fshot, që së të në në si shku dhe në ka posë qef të, tha me këto mendoj që i kam hin hak nonës në dhe i kam bo zullëm dhe se kam vod drejtë nonës në time, për këta ta zguzej me hongër kërë të shë në ime, kërë të shë ime aty. Ndërsa, një dietar tjetër e ka posur emrin uh, Fadlib një Jahja, Ky Fadl ibn Yahya ka qenë edhe që vezir, minister i Harun al-Rashidit. Po i rastisin do të fatelosh që pas don atku, edhe i rastisi hinin në burg. Ky me gjithë babën e vet. Po baba i tina Yahya ky e kishte pos problem që ai me mor abdest, nuk kishte mujt me mor abdest me ujtë. Gjithë herë kish pas mësu veten e vet me mor abdest me ujtë të nxehtë. Mirë po tashti ata rojet e burgit nuk i dhonshin leje këti gjollit të jahjes këti, nuk i dhonshin leje që me morë dë dh dh kronë dhe shka me kohë një zjarëm, edhe mjanë ze ujnë bovës nuk i dhonshin leje. A disive për e ke kë djetori, kë njëri për e të parve, dhe e ke e mosh ke një farë far ejne, shka e kishte ato, edhe të luma, të luma, që se atë, atë nuk kanë qenështu me, me, me rrimë po me lumë, edhe sa so i kanë bodrit atë, gjithë notën e mojke ujin ofër lumës, për më nëzë uje që në sabah, edhe e lejke heqë gjithë notën e mojke që shtu, më nëzë uje e në sabah më javo bobës të vetë për me morë, për me morë abdes. Ndërsa, kur i vdëq nona, umë e jesë, i bëni muavje, kur vdëq kjo, i thana në këti djetarit, po që me që kojtë shumë, po qonë shumë, nuk është e tike ju ja me qoj që ka shumë, që të vdëq nona yte, që ki pëse ka shumë po e smadhen qështjet. Adin si akthej, tha unë tha e kam këtë çojtë e tha për shkak se tha i kam posur babën non gjol deri çitasht dy dy të gjenetit i pota të hapura deri çitasht E ta i unë dheq në ona, një ona dhere gjenetit më mshil. Për këta tha jam, jam duke qohet, nëse për të ka lohë këna më këtu krejt, po për kojë se një ona dhere gjenetit mua më mshil. Ndërsa, rabi e më një këthejnë, një për i djetarëve të portë, të hershëm, si vepër e Ishte të hesë rrugës, Kur e për shkakun kur e një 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 therr në rrug. U o zot që ton pehekje për hotrit nonës. Domethënë se vopi deti shka nonës. E heqke. Do se vopë sa dok mi shku nonës. Shkëke maçane e gjoj ke një guri ose një therr. Shkëke e heke, o, o zot këto për babën. Sunalke, gjithë ditën, edhe pse i kishin vdek prindërit e tij, ai t'i dhon si bon sadok për prindërit, për prindërit e tij, ndërsa ndoshta në një anë të ose mund të them në një përgjithësi kemi haruar cila është hera e fundi që na kemi bërë një sadako për nonën ose për indriton të cilet na kënë shku. Edhe apeso e letë një guri heqë, sadako shkaton tonë pe i kam besë ose atë sadokën e që sajnë a shpërblimin që nonës, nuk kemi bërë një gjonë, një gjonë të ose aty të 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 Nuk është që është hargjemi madhë, një gjyserë, një, një erë, një pesë ershë, me shtinja të atë, është që të përnonën, se vopin që që ja babës, mi po, jemi të pakujdes shumë Allahu na fal. Ndërsa Imam e Hanifa është një voti pekë. Imam e Hanifa nje imam i madh. <coughs> Ky thoi që se kërkoi ke falje shumë për nonën, edhe për babën. Kërkoi ke shumë falje. Edhe atë shumë i respektoi që s'ka ngjoll, por edhe kur vdesin, a disi i që kur vdesin ata? Kur vdesin e Bahanitja për çdo muaj, sadako nëse zekatin e mujor, që s'ka zekat mujor, për kushtimi e shpo e tham, i dhonke nga 20 dirhem, për gjdo muaj nga 20 dirhem sadok për nanën dhe për bobën i qeki. 20 dirhem janë më dhaja. 20 dirhem i dhonke për gjdo muaj sadok për nanën dhe për bobën. Ndërsa të jone me ndani se kur, kanë në herën e fundit, ndërsa të regon që thashtu e bu hanifja, um dhe ke mu, mdojtë um ke mu më shkute një dietari, të një dietari asynkos edhe nona më qeke, e ka posa me në omër për një dhyrë, edhe më qeke nona, hajde me shku të qaj, me shku me pyt që ato për që të fejës, Aj, kur shka ishtë thonë me pyt, e, e banit edhe për të regan, a ju um më theke, i thesh ati djetarit, nona po pyt për që qi, që shtje që shtë që a i theke, po ti imam, ti imam ja orë, unë me të ka du të dhja, hu gjës mi ka du dhje, a i tha nona po pyt, tha po që i popyta nona jo të ebo hanife, gjithë që ishka kam jo përgjithë, e që shu përgjithja? Kjo për dhe përgjithja, është qështë, qështë. A të e me që ka përgjithja, qështë, qështë, tha të regaj nona së tonë, pra që ja pas ka qëllu ebo hanifeja, që të heru knaqke, që të heru knaqke nona, nona e ti. Ndërsa, imam shafi ju thët, edhe që tonë për përfundaj, imam shafi ju thët, si ku të mu kishtë të le ju, Pse? Për shkak se tha ai që përgojën, se vopët um, umhupin mu. Ku ta përgojëj di kan, mu mi merr se vopët. Ndi gjykimit, nëse s'ma ban halal deri atë, mi merr se vopët. E nëse dikush meriton mu mi marr se vopët e mia tha, është nona ime tha. Nëse di kan kisha mujt me, për, me përgoju, mu kishte leju tha, kishta përgoju nonën time, që aja mu mi marr mua se vopët, bili ti don se vopë. Se vopët edhe të mia, përpisht në atja dhe në nënastime, e lusë Allahun Azza wa Jall të, të në apoll të në mshërën, e lusë Allahun Azza wa Jall me përinderit të anë musliman, Allahun Gjennet të në të kënë të në bashkën, e lusë me Allahun Azza wa Jall atja dhe me pejgamberet të në të kënë të në bashkën, e kullu kawli hadha, estagfirullaha li, wa walekum festagfiruhu, innahu hu al-ghafuru rahim.